Filmi turk i cili po bën xhiro nëpër kinemat e botës, Sekreti i dashurisë, është shfaqur edhe në Shkodër, në Kinema Millennium, në mbrëmjen gala. Ky film në Shkodër u mundësua fal bashkëpunimit me Institutin Yunus Emre. Drejtori i këtij instituti falenderoi jo vetëm për shfaqjen e filmit, por edhe praninë e aktorëve kryesorë që luajnë aty. Sekreti i dashurisë është një film i cili ka mesazhe të bukura për të gjithë ne. Natyrisht që sapo është shfaqur, menjëherë ka korrur një sukses. Kudo ku është transmetuar. Ne menduam që do vitë shfaqet edhe në Shkodër dhe ta shohim të gjithë, kryesisht pse jo të rinj të cilët janë sonde të pranishëm në këtë mbrëmje gala. Ajo që duhet të them është një falënderim i veçantë për gjithë aktorët që janë të pranishëm. Ata kanë një agjend shumë të ngarkuar, por kanë gjetur kohën dhe mundësinë që të jenë në kinema sonde dhe të kalojnë disa ditë këtu në Shkodër. Besoj se është një film që do t'ju shijoj, sepse është realizuar me shumë profesionalizëm. Një falënderim të veçantë edhe për regjisorin e këtij filmi. Regjizori Kursat Kizbas tha se deri më tani filmi është shfaqur në 30 shtete të ndryshme dhe se është pëlqyer kudo. Ne për filmin Sekreti i dashurisë kemi punuar jashtëzakonisht shumë. Unë kam patur fatin dhe nderin që të punoj me një kast shumë të njohur aktorësh në Turqi. Besoj se i keni parë në shumë filma apo dhe seriale të ndryshëm turk që jepen edhe në Shqipëri. Pavarësisht se kanë shumë angazhime, kemi gjetur kohën për të realizuar këtë film. Deri më tani është dhënë në 30 shtete të ndryshme dhe kudo ku kemi shkuar ka arritur një sukses. Filmi është pëlqyer jo vetëm për realizimin e tij, por edhe për shumë mesazhe që përcjell. Zakonisht regjisorët flasin shumë për filmat e tyre, por unë do të flas më pak dhe do t'ju lutem të shihoni filmin. Dua t'i falenderoj aktorët që kanë pranuar të punojnë me mua, e po ashtu dua t'ju falenderoj ju që jeni sonde të pranishëm në këtë mbrëmje gala. Shpresoj t'ju pëlqejë puna jonë. Filmi Sekreti i dashurisë ose Babai Bukpjekës ka frymzuar regjisorin nga romani i Mahmut Ulu që ka të njëjtin titull. Ky film përshkruan historinë e rrugëtimit interesant gjatë jetës plot mistere të Sheh Hamid Veliu, i njohur në Anadol si Babai Bukpjekës dhe aventurën e përjetuar në kërkim të dashurisë hyjnore. Hamidi, një djalë i ri pasi i vrasin babain Bukpjekës në mënyrë të papritur, sakrifikon familjen e tij në kërkim të sekretit të dashurisë. Pasi bën një udhtim të gjatë dhe merr shumë mësime nga dietar, është se sekreti është vetë ai, duke dhënë mesazhin se njeriu mjafton të dashurojë me zemër e të ndjejë me shpirt. Më pas Hamidi nga një bukpjekës i thjesht kthehet në një mësues për të tjerët, duke ndar buk për të gjithë e duke kuptuar se gjithnjë duhet të ndash me të tjerët. Është një film dram që për herë të parë u shfaq në kineman e Turqi me 1 prill të vitit 2016 e më pas u përhap kudo me një kast aktorësh si Furkan Palali, Tuvana Turkaj, Firat Tanish, Haldun Boysan dhe Altan Gordun.